Qeveria kineze ka konfirmuar sot kredin 20 milion yuan rreth 10 milion dollar për Shqipërinë. Në takimet e sotme me kryeministrin kinez Chun Ji, presidenti i Republikës Recep Mejdani ka marrë mbështetjen financiare kineze për ndërtimin e hidrocentralit të Bushatit. Presidenti Mejdani ka theksuar se shteti shqiptar njeh vetëm një Kinë në arenën ndërkombëtare. Kina do të tolerojë Shqipërinë në trajtimin e borxhit të vjetër të trashëguar në vite prej 35 milion dollarësh. Gjithashtu shteti kinez ka ofruar mbështetje edhe për ushtrinë dhe sistemin elektroenergjetik. Presidenti kinez Jiang Zemin e ka konsideruar Shqipërinë pikë strategjike në Ballkan për të pushtuar tregjet e Evropës Jugullindore me mallra kineze. Presidenti Mejdani shoqërohet në këtë vizitë disa ditore në Kinë nga nënkryetari i parlamentit Namik Dokle, ministri i jashtëm Pascal Milo, ministri i financave Anastas Angeli, ministri i ekonomisë e privatizimit Zef Preçi dhe një grup i reduktuar ekspertësh, përfshir drejtorin e Keshit Farudin Hoxha dhe ish-ministrin i jashtëm Reis Malile. Mejdani sot kalon pas kryeqytetin kinez Pekin për të vazhduar me vizitën në Shanghai.